Procedura për zgjedhjen e presidentit të ri shtyhet me një javë. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, Partia Socialiste pranoi propozimin e Enkelejt Alibeajt që procedura parlamentare për zgjedhjen e presidentit të nisë më 10 maj dhe raundi i parë i votimit të bëhet në 16 maj. Ne jemi në kohë, sot është 24 maj, deri në 24 maj jemi në këtë segment ku përcaktojmë si moment të parë fillimin nga ku starton procesi i zgjedhjes presidentit. Dhe unë propozoj që të jetë data 10. Konferenca kryetare me rend ditë e fillimin e procedurës rimbledhet në datën 10. Dhe data 10 konsiderohet data e fillimit të procedurës dhe në datën 16 tjetë si bje apo 15 se s'ku të bëjmë votime ditë shtunë apo djelë të jetë raundi parë. Në mbledhje u ra dakord që afati final për dorëzimin e kandidaturave për president të jetë 15 maj. Mëngjesin e 16 maj do të ketë një mbledhje të Komisionit të Ligjeve që kontrollon dhe certifikon të gjitha kandidaturat. Pasdite do të mbledhet seanca e kuvendit ku do të votohet për kandidatët të cilët për të marrë mandatin presidencial do ju duhen votat e 84 deputetëve.